shqiptari i vetëm që merë pjesë në luftrat e UFC, apo e njohur ndryshe si gara në kafaz. Ky lloj sportit realisht ka arritur a marrë shkëlqimin të gjitha sporteve luftarake në botë. Misafirit të cilin e kemi ftuar sonte në emision, e ka në ofkën Çekani. Ai me priardhje është nga vushtria e Kosovës, ndërka që synon të bëhet kampion në UFC. Shpirti i tij luftarak dhe pasioni për të luftuar në kafaz, po e mahnit botën. E ne kemi nderin dhe knasin që sonte ta prezantojmë dhe të bashkëbisedojmë e të zhvillojmë një intervistë në studio me Ilir Latifin. Ilir, përshëndetje, mirë se erdhe. Faleminderit. Ilir, kënaqësia është zakonshme të të kemi në studio një sportist kaq i madh me një karrierë të jashtëzakonshme, me një shpirt luftarak të jashtëzakonshëm, është nder i jashtëzakonshëm për mua dhe makin si Nikoçir, për shikues të Klan Kosovës dhe për gjithë shqiptarët anë mbon botës që po na shohin këto momente. Faleminderit që ke ardhur. Faleminderit ju, faleminderit shumë. Jeni lindë dhe jeni rritur në Suedi, por krenoheni që jeni shqiptar, nuk e fshehni asnjë një moment prej ardhjen tuaj. Si keni ruajtur lidhjen me Kosovën, vendin e prindërve tuaj? Po, unë kom lindur në Suedi, unë dhe vllajim. Krejt jetën kena jetu në Suedi, në Malmë, por prindët e mi kanë prej ardhjen pe Kosovës, na jena gjak shqiptar, kosovar. Edhe gjithë i kena pas atë lidhjen me Kosovë. Për çdo verë kena ardhë, i kena vizitu familjes krejt. Edhe qashtu i kena majtë lidhjen me kombin ton, me tradita ton. Edhe me gjuhën? Edhe me gjuhën, po më nomë, sa ka mundësi. Është e kuptueshme, the që je lindur dhe rritur atje, megjithëse vjen Kosovë kohët fundit, po besoj vjen pak më rrallë për shkak të angazhimeve tua, si do të qoftë shqipja jote, në këtë përgjigjen e parë është e rrjedhshme dhe e kuptueshme, kështu që pa merak. Qashtu është, me këto vitet e fundit jam kanë shumë me nxanu me ushtrime, me pregaditjet para lufteve, para meqet, s'kom pas bash mundësi me ardhë, me vizitu, qatë shumë si kur për para, po kur të kam mundësi, do të vi gjithë. Ma kese është i veçantë, Ilir Latifi, po dëshmon se tha jo, mësëm duhet karikja, nuk ulem, kështë që është misafiri i parë në sports show, që sa vite kemi këtë emision që po shëndronë këmë, respekt. Qështë? Oke, Ilir, na të rego pak ta që vini në Kosovë, kur t'ju e pëtë mundësia, po të regom kur ka qenë hera e fundit, kur ke qenë këto, edhe cilat janë kujtimet e tua në Kosovë? Po, mra mërë që këmë qenë, o kom para një vite, isha në Kosovë, më vushtri, mi patë, mi gjallartë të familjes krejtë, me babën tim, erda mas luftës që patë kunder Tyson Pedro, pse verës, koha në fundit më kara, më pregadit para meqeve, s'kom pas mundësi më ardhë, kur kanë pushim prim të mi e vlojim, e o duft më ardhë vjeshtës, mi pa kretë. A e kesh ju si kretë shqiptarët Kosovën që vinë pushime, që dalin, vizitojnë të afërmet, apo nashta dhe në Kosovë e kesh shfrytzu rastin, kur ke ardhë për në pushime, kesh shfrytzu rastin për stërvitje gjona tjera? Jo, për stërvitje, mas shumë ti kur vinë Kosovë, vi për mi pa të familjes. Cilat janë kujtime tua në këto vite dhe fundit? Qka kujtonë prej Kosovës? Po, janë gjanet e, që me thonë, normale, veç me patë familjes, me hangër, ushqim tradicional shqiptar. Cilat? Fli, pite, vyrejka, këto sene, qevapa. Të pëlqenë? Po, shumë më pëlqenë. Këto si kena në Suedi, së janë njëjtë si në Kosovë. Që të senet janë mas mire. Gjithësësi këto ushqime nuk ishtë dashtë me u konsumu, diri sa boni stërvitje, po besoj që këto nuk janë shumë të mira. Kur vjenë Kosovë e lijo, që është pushim. Kur jam Kosovë, jam pushim. Që ato du të me dalu, që kur është njeri të pregadit para luftës, para meqit, ma njeri dietë forte, jam shumë i disiplinuar. Por edhe kur kam pushim, kam qef me boqef, me shqetit, me angër ushqim mirë, edhe më knaqë.
Ilir, na tregu që është presin andej ku do që ti lëviz, sepse thuaj se gjithmonë je në lëvizje, kur ju tregon se je shqiptar? Me kalzu drejt ku kom qenë bot, pse krejt botën jëmë kanë edhe me sport, edhe me ushtrime, gjithë njerëzi jam kanë prit me shumë respekt kur i kom kalzu që e kom prerën shqiptar. Shumë herë s'ka pas nevoj me kalzu që jam shqiptar, pse njerëzia e din me emën, emni Ilir është bashkë shqiptar e krejt e dinë. Po, mu më doke që është diçka pozitiv këtë prejardhën me pasë. A ka qenë e vështirë fëmëria jote duke e pasur për asysh i rritur në lagjet e Malmos ku ka shumë geto dhe refugjat nga gjithë bota? Po, unë e kur jo më rritë në Malmos s'ka pasë probleme o ka, që me tha një gjo, normale më rritë atje, së më ka do këtë diçka të qanë. Okej, Ilir, të flasim pak edhe të thellojmi të eksporti, mu përmbon shumë përshtypje me ditë kjo puna e luftës në Kafaz. Të ne nuk është shumë i zhvillum kjo sport. A beson se Kosova, Shqipria, vendet e banume me shqiptar, do të bën shumë shpejt pjesë e këti sporti? Unë besoj që popli shqiptar, si në Kosovë, si në Shqipnia, ka jena në diaspor, kena mundësi me arritë shumë këtë sport, pëse e kena gjak shqiptar, gjak luftar, e besoj sikur këto tjera sportet, në bokse, në judo, në kickbokse, krejt, kena me arritë shumë edhe në këtë sport, po hala s'ka hinë në atë nivel në Shqipni e në Kosovë. Përmendo Malmon, Malmon është rritur edhe Zlatan Ibrahimovic është miku juaj? Jena rritë njëjtën lagje, njëjnë e njëni qetrin, po që me thonë... Si ka qenë historia, si një, një vështë përshkak të lagjes, apo keni pasur në do një aktivitet bashkë, ose... Kena do shëqni që i kena bashkë, po me thonë që jena shok-shok, jo s'jena. Thuet se Ibra ka qenë i mirë në arte marciale, a beson se do të bëhej i mirë ose profesionist edhe në UFC, nëse nuk do të merej me futbol? Besoj ma mirë për ata është me nejtë me lujtë futbol, bënë shumë parë atje. Ky sport e është për njerës dryshëm. Shumë, kjo është një sport shumë i fështirë, edhe është, do të me pas një mentalitet në dryshë. Arben Latifi është lo juaj, është emër i madhë, ka qenë emër i madhë në MMA. Cili ishte ndikimi ti në zhvillimin tuaj si sportist? Po, ajo është dhe ime dhe ajo më ka inspiruar me fillu me këtë sport. Para se me fillu me MMA e UFC, ushtrojësha mundje, kisha fillu me këtë sport ala vlaje, unë ka inspiru me a fillu, me ushtru. Na të rego pak për fillimet e tuaja, Ilir, në sportin e mundjes, ku shpallët dyher kampioni Suedis? Po, kur i kom pas 6 vjetë, ja kom fillu me mundje, atje në malë me Rusën Gordë ku jom rritë, ishin 3 sporte, ja mundje, ja boks, ja futbol. Për mu ish mundja një sen naturale me a fillum në ushtru. Pe qa dit, gjithë jom kom pas shumë vëllnet edhe dëshirë më bo ma i mirë kampion. Ku fillove, cilat ishin hopat e parë, si ndruve më pas? Shpigona pak më gjërësisht. Po, garen ma të pare e kom pas bo besoj para 28 vite. Që 30 vjetë këtë vit jom të ushtru. Po në fillim si isha shumë talenti madhë, po qështojnë, kom pas shumë vullnet e dëshirë për më bu maj mirë, edhe kom ushtru fort, po me ko, moshen 25-26, besoj që janë njësa mu transformu me fillu me MMA, pse në mundje s'ishin ato mundësit për më bu si profesion, si me bo dishka, me bo pare. E ja fillova me MMA, pësa tje ishin mundësit më të mdoja me arrit.
Keni kalu në UFC, pse vendose me u marrë me këtë sport? Të ditë që është ndërë ma të rëzikshme. Sport e ma rëzikshme. Unë, diri vonë, kom mendu që ajo është vetëm show, nuk është sport, kështu tamam, e serios. E ka përzi me WWE? Ajo është shumë drysh. Ajo është show, kjo është krejt, krejt real. Po, me të kalëzu drejt, veç një sen shumë natural, më karo. Kush e ka zbulu talentin ton? Të mundjes, mandeje dhe... Unë e vetë, edhe për me me vlajem unë pa thanë që besoj që ky sport për shtatet ty ma mirë. Emanuel, po ma mërmenja që krejt dostat edhe krejt shok të lagjës si ka mund, kur ka qenë i ri. I ri është edhe tash, po mendoj në mosh ma të tërshme. Do i komuj, do jo, qashtu. Ndeshën radhës pritë të keni me Glover Teixeira dhe nëse fitoni në këtë ndeshë, atër gjasat janë që të rrjeni me e për titull me që kampioni Daniel Cormier do të ndeshët me Stipe Miocic. Ndeshën për titull do të duaj të abënit kundër shokuj tuaj të ngusht Aleksandr Gustafsson. Një ndeshë kundër Gustafsson për titull në Suedi do të ishte ngjarja vitit. A do të abënit një ndeshë kundër Gustafsson? Këtë pytje krejt, për shdo dit, majo për njerëzia, unë edhe Gustafsoni jena shok shumë gusht, që 10-15 vite jena të ushtru, i kena një mund një tjetrit shumë karierë, si shumë ku jena sod, pa një tjetrin. Pej parës dit kena thonë që kur s'kena me i me një tjetrin ato. Kur vjen ajo dita për titull, do t'i ndreqëm ato punë. Mujna, njani mund me shku në heavyweight, njani light heavyweight, shofëm që shbot, po diqysh do t'a ndreqëm. Pas humbjes, këto, po mënej, në mrenda pytjes është edhe një loj shpjegimi, sigurisht për shikuesit, që ta dinë se në për cilat faza ka kaluar Ilir Latifi në UFC, pas humbjes nga Jan Blažović, ju kishit një sërit shkëllqyesh me fitorët, më poshtët Hans Stringer me KO, pasaj sin me O'Connell gjithashtu me KO, dhe Gjan Villanten me vendim unanim, duke se gjithçka po shkonte në favorin tu, uaj pastaj i rëdhe i humbja kundë Ryan Bader. Më pas, zyrat morën për mbrapsht i patët disa lëndime këtu duke përfshirë dhe dy operacione në të dyja këmbët që ju lanë një vet jashtë oktagonit dhe ndeshja radhës ishte kundër një super talenti si që UFC pretendon Tyson Pedro i cili ishte i pamposhtur dhe nga ndoshta nga UFC e së ardhmes. Më pas edhe ndeshja e ti me ju shje si kur një ndeshje më shumë për të ndërtuar rrugtimin e Tyson Pedros. Me gjitha të, ju patët një performancë tjash zakonshme dhe fituat në poshtët këtë yllin që UFC pretendon të së është e ardhmja e këti sporti. A me ndoni se ishte ky momenti vendimtar që ju i treguat botës dhe gjithë adhuruesve të UFC se kush është Ilir Latifi i vërtet? Po, qashtu është. Lufta kunder Tyson Pedro ishe e shumë me rëndësishme, pëse ishe fajti lufta par mas humbjes, edhe ishe shumë me rëndësishme me kalzu që halo jam këto edhe jam për tito. Karriera juaj në artet marciale ka qenë shumë interesante, për në base momenti ma interesant sigurisht ka qenë debutimi juaj në UFC me 6 prill 2013, ju pranuat ndeshin kundër Gerard Musasit, vetëm 4 ditë para eventit, pasi kundërshtari, Gustafsson u lëndua, miku juaj dhe u tërhoq Musasit atë ku varanguari i 10-in kategorin light heavyweight, apo gjysë më të rëndë. Raportuat se brenda vetëm 4 ditësh kishit rënë në pesh nga 105 kg në 94, ju e humbët atë ndeshje. A do të nga tregoni më shumë për detajet e këtyna, apë me ndonë që keni gabuar, që ka të shpejt keni marë në vendim, që të pranoni një luft dhe të hisni ka të shumë kilogramen brenda një kushën të shkullë? Po,
kjo ishte një rast shumë shumë e veçantë që ndodhi edhe s'ka ndodhur kur në historinë e UFC-s deri në sot s'ka ndodhur. Për 4 ditë miku im Gustafsoni o lëndu edhe u lutën për me marrë këtë match për 4 ditë edhe unë si isha në ushtrime, si isha përgatitur kur gjo, po si ka ndodhur jena shumë. Jena shqiptar thash s'ka probleme e marrë matchin, po për 4 ditë duhet mi hup 12 kg. O kanë shumë vështirë. Pse ajo s'asht një gjë normale mi hek 12 kg. Po, e bo... Ka qenë gabim? Jo, s'ka qenë gabim. O kanë një... Mos me pas bo qatë vendim atërë si shaku jam sot. Po mendon që ka qenë ndërë momentet kyqet në karjerën tënde? Po, që jam ka qitë ku jam sot, karjerë, edhe për qatë vendim që pa ta bo atërë, edhe sot krejt në UFC hala e din që pa ta bo. E është një sen e veçanë. Pse e ke pranu? E ke pranu se t'ka ardhë i nati me refuzu diqka, ose cila ka qenë arsyja? Jo i nati, po... Se në është qiptarët njëhemi pak që kemi i nati. I nati s'kam, unë e s'kam i nati, po e shisha si një moment me marë shansën me arritë nivellin matë nalë në UFC. Flasim tani për luftën e fundit, pas të cilës renditën i katërtin në botë, në kategorinë Light Heavyweight gjysë më të rëndë, lufta ndaj Jovinsejn Pru, ishte më mira që keni zhvilluar? Jam shumë maj shpejt edhe maj fort. Edhe këta kombo një sen që e përdori gjithën në fajt. Shpejtësin e tim. Gjithësësi, Ilirë, nuk keni qenë favorit të kjo ndeshje dhe keni arrit me... A thuet ndeshja jam? Po, luft. Po, luft, ndeshje. Qështë qka ndodhi? Pse fitove? Pse, jëmë kanë i vendosu për me fitu. Kur hi njeri atje, du të më kanë i vendosu për me fitu. Njeri pregaditet për luft, edhe kur hi në atu du të më kanë i vendosu për me fitu. Tjera gjana du të milan jashtë. A të ka ndodhë ndo njeri lirë këtë forcen fizike dhe strategjin e luftës brenda në kafaz, po e që u kështu se po më bukët ma praktike, me e përdorë në jetën e përdiqme? S'kom pas nevoj, kur jam njeri i qetë. Edhe po besoj ata që të njojnë që ndrojnë gozë alërkështu, nëse jenë punë aty. Unë jam atletë sportistë, kjo është një profesion. Jashtë oktagonit jam njëri qetë, jam njëri ndryshë. Qëndrojmë të Pru, po e shumë momentin do të thëtë edhe e kapjes për përqafe dhe me e fituat këtë meç, keni biseduar më pas ndeshjes, që ka thënë, cilë ka qenë disponimi ti? Me Ospin, po përthush për kundeshtare. Kena biseduar, që ka thënë? Ka thënë bravo të koftë, mirë, se kisha pritë këtë pejteje, por... Qëka i thëtë jo? Thash... Qa ku me thënë? Bashku se prejtë. Jo, po, une i respektoj krejtë kundeshtartë të mi. Krejtë edhe... Krejtë kundeshtartë që i kom pasë, unë kanë respektu. Këto janë shumë dryshmë, do kundeshtarë kanë qefë me folë, se në pali dhe me njën e tjetërin, më shra po, kjo është stili e më, është, ja. Êshtë shumë e fështirë të arrimë, po e përsërisim sërish, një gjatësi të duarve, gjatësi të trupit dhe gjithë shka tjetër, të arrimë së të amposhtë shkët mënyrë, është e jashtë zakonëshme. Lirë, a bën ushtrime? Po menoj, gjitha ushtrimet, kuptohet që bën parameqit. Me gjitha të, a ke ushtruar që në këtë mënyrë të amposhtësh prunë? Me të kazu drejt, bashkë që teknike kam shumë zorshëm me bo. Pse gjithë kundeshtarët janë shumë matë gjatë, edhe është shumë zorë kur është një kundeshtarë shumë e gjatë. Po, në atë moment, kur erdhja i moment, kur e nita që janë zona krytë mirë, Selshova dhe... Kundeshtarit preku, u dorzua, nuk e po gjyqtari për disa momente. Qa ndodhe aty?
Do të të këndi i gjyqtarit me gjohë si që të kesh, nuk e po durën po. E ti të kësa kërkoj që dorzoj? Se po, e du të me prit deri kur nalë referi. Pse ndodhë, doherë që lëshonë shumë maheret edhe sa është mirë. Ilir, kjo fitore i ka befasu gjithë nëse mujë me thonë, atë ka befasu edhe ty. A ka qenë kjo krejt që ka ti mundësh me bo, a ke arrit me te i kalu edhe vetën? Se kom kalu vetën, kom hala ma shumë me dhamë, po adin njeri kur hinë në atë moment atë në ndeshje, mende du të gjithë mu pregadit për një luft shumë fështirë, pse me zdijet që shkon. Kur hinë njeri i pregaditëm për një luft shumë fështirë edhe del edhe fiton shumë letë, pa një goditje, pa gorgja, atër ka njerë do këtë pakës që me thonë si kur një anër pakës. Lirë, zakonisht luftëtarët që janë me trup më të shkurtër zgjedhen goditjet prej mrenda dhe goditjet e shkurta. Ti ke komplet stil ndryshe. Do të ti godet si t'jesh 2.20 i gjatë. Do të të goditjet i ke hapër. Pse përdur komplet ndryshe këtë sistemin ose aplikimin e luftës? Unë me trenerin tem, Selman Berishën, e kena buket metod me ushtrime, ndryshme, që ushtrojna shumë me shpejtësi, edhe me reflekse i ushtrojna shumë, na ka funksionohë shumë mirë, edhe hala ma shumë kam besoj kena me arritë. Ilira, keni ndo një ritual para se të hyni për të luftu? Përveç aty në kontrolëve, lyrjes, sëftyrës? Jo, kur gja. Jam shumë i qetë para luftës. Shumë i qetë. Cila është mënyra që e qetëson të vetën? Se zakonisht ne kur kemi ndo një luft, jo vetëm realisht këso lufta unë personalisht nuk kam pas. Po besoj para luftës, lufta ma e vështirë është kjo që pëthot ma, ki ta qetësosh edhe ta ruish gjaktotësinë. Ato ditë të mrama është më rasirë. Po shkull në vetë, po besoj kjo. Po, është që me thonë një eksperiencë me vite, une që 30 vite jam të marrë me sport luftarake, është dishka që ka ardhë me ko, po është me rëndësi me majtë vetën qetë, mos më stresafshëm, mos më nëzhe, edhe më kanë shumë agresivë, së është mirë. Pasi që e më poshtët Ovincin Pru, kërkuat përbalje me kampionin UFC-së Daniel Cormier, qka ta, disi? Po, tash është të pregadit për atë meqin kunder Stipe, po. Edhe u takum para 3 ova 5 New York, thash, unë veti, qa ki tash, me kanë kimo kovë, thash, e dinti me kanë. Thash, me kanë, edhe mi tha dëmna, tha, jo, me ty. Edhe janë nisi me kesh, po ti e din që jam i nxonë me DC, me Stipe. I thash po bëja e gare, shofëm, po krye punë me Stipën, tana shofëm që ndodhë masëni. Me këtë do të përbalësh të arshmen? Është zyrtarizuar, kemi diçka të re? Me 22 në Korik, do të përbalëna me Glover Teixeira, një kundështar shumë i fort i fështirë, pej Brazilit, dhe do të ketë një luft shumë interesant edhe fështirë. Cilat janë gjohësat? Edhe pse me të? Ashtë rankingu nëmër 3. Jo e një 4? 4, po. Edhe ashtë taj meq që om qëtë për Tito. Direkt? Po. Atëherë, kjo po i bje që nëse mposhtë një brazilianin, do të përbëllën me fituesin nga DC-së Stipe Miocic. Apo i bje kështu? Qofëm tash që ndodhë aty, a vjenë DC mrapa në Light Heavyweight Division, që ndodhë, po, që tash është pak situata e zorshëm, po, pësoj që të të bëhet mirë. Nëse nuk ndodhë me DC-në, kush do tjetërit që do të mund të përbalëshit?
që ajo s'dihet puna, pëse është vështirë tashë unë edhe Gustafsoni jena. Por që ju nuk pranoni luftë me të. Po, ajo është venin e dytë, për që ata e komplikon pakës. Po të shofëm që ndodhë. A besoni se një ditë do të përballni me Kormier me medicinë? Besoj, mund me ndodhë. Këtë vere dina. Okay. Po cili mundet me qenë rezultati? Fitore. Nëse fiton titullin kampion, a do të rishni nga UFC-ja, po kjo vesh më shumë do të t'ju bëj të rritur për këtë sport? Do të ri. Besoj që jam moshën më të mirë edhe fizikisht jam më të mirë ti, kurse më kanë më mirë. Besoj i kam edhe do vite më marë me këtë sport. Po besoj që shqiptarët janë tifozët tuaj më të flakt, edhe realisht ishtë do ashtë me qenë. A keni mendu me organizu ndo një luft në Kosovë ose Shqipëri? Unë e kam dëshirë me pru UFC-në Kosovë, Shqipëni. Ajo është diçka që mundet më bërë realitet, por janë do qera kushte që du të më plëtsu. Du të me pasë arena, stadiona për mi majtë këto vene që janë do që me thonë do regla që du të mi përshtatë për UFC-n për me ardhë Kosovë janë Shqipëni, po me vitet që vinë do të besoj, ne i dit do të vjenë. Po kalujmë të një incident që ndodhe ishit në autobusin që me Gregor e goditi, si do të qoftë cilë është mendimi juaj për këtë sportist, për Conor McGregor? McGregor është një sportist shumë i fort, i mirë, jo vetëm sportist i mirë, po edhe biznisman, edhe showman, i ka një mu kitë sportit me qëni nivel ndryshëm. Po për atë incident që ndodhi në autobus është një sen që s'është diçka mirë, s'është diçka që sportista... A i kërkan të agodiste Khabib normal këto? Po. Pa jo ishte pakës si me bo... E përgatit, show, a? Po, pakës show, po ishë një aksident që kishë mujtë njerëzia që ishin pa fajshëm, mu vëra shumë keqë, pëse ishin në autobus ka pas edhe femna që ishin... Keni qenë edhe ju aty? Edhe unë e kom qenë autobus. Si e përjetua? Show. Po show, show. Ty kesh. Po, zdodhë diçka që me thanë fështire, po kishë mujtë më kanë diçka shumë ma keqë. Po, besoj këto senet së janë moralisht mirë për sportin tanë. Pa këto njo keni karakter komplet ndryshe për mend. Po, për mune... Pse nuk keni zgjedhur këtë mënyrën tjetër, ndoshta mënyrën e rrugës që t'i qasëni, që t'i ngacmoni kundërshtarët? Po, s'ashtë stil jem. Njerëzit janë ndryshëm, do e kanë atë stil, unë e s'jom ashtu. Ashtë e fështirë me të qenit qitë, dikush që merën me këtë sport, edhe t'ketë karakter shumë dëbut, jashtë oktagonit? Jo, ka. Nëse jesh shqiptar, po. Jo, po ka. Edhe pse i lirë, po edhe shmonë të kundër. Ka shumë luftarët ma të fështirë që janë shumë qetë. Unë e krypunën atë mrena. Atë mrena jam i shtirë. Ja është s'kam nevoj më kanë. Kur do të shohem të ranguar në vendin e pari Lir Latifin? Kur besoni, ose? Gjithë shka mundur, e thamë, mrenda në ishjes... Unë e kam dëshirë këtë vitë. Këtë vitë kam dëshirë me marë titullin. Do t'ju dhëmë qatë kam mundësi për me pru. Ilir, këto ditë keni ardhë në trojët shqiptare, keni qenë Shqipëri, keni pas një takim me kryetarin e Tiranë në Sirion Veliaj. Na të rego pak cila ka qenë arsyeja e takimit edhe cili është plani juaj? Plani është me informu poplin shqiptar për sportin edhe për sportin MMA edhe për organizatën UFC, pësa është një sport që është të rritë shumë, jo vetëm në Evropë, po krejtë botën, edhe është shumë sport që më thanë që
shqiptarët rreth botës shumë e përcjellin. E për që ata pa ta qef edhe marrë këtu, mu taku me fanzat, mu informu, edhe mi këshyrë, e kam edhe një anër me ne ditë, edhe në Kosovë, edhe në Shqipëni me hap UFC gym për popullin shqiptar me shumë më ardh me ushtru me njerëz profesional. Kur do të ndodhë kjo? Do të më këshir kushtet, mundësit që shonë. Ja, më skarko kushtet në Kosovë në Shqipëri, po besoj e din kushtet si kemi mirë, ne po, presim që ju të në vëni po, kushtet. Po, unë ju boj kushtet, po do të më këshir do qera punë që shë mujna më ndrit, pëse janë do se në që si kam une si kam dorë, po i ka UFC-a i ka dorë regullat që duhet mi për cjellë. E qartë, po besoj edhe kjo përgaditja ose klubi do regullat, për UFC, standarde. Kjo do ndodhë, po besoj që pasi të ndërprejën e UFC, nëse nuk e një kutë që të mirën me këtë punë, tash po besoj. Qofëm. Do të rikëthejmë edhe njerë të këtë takimi me Erjon Veliaja, ka diçka konkrete që keni arritë, bëni në të një marveshë ose... Halas e kena, do të atakoj në këto ditë, halas e kom taku, janë në këto ditë arë që do të taku, të shofu. Apo beson që Kosova dhe Shqipëria do të përqafuajnë këtë trend e përmenet që është ka zhvilluat UFC, jarë zakonisht shumë më barë në botën? Besoj shumë. Ose a ke nuhat ndo një sportist, a ke po ndo një sportist që është i mirë, që ka talent, që mund të t'ju përfasoj pëse ju juve në të sport? Besoj që Kosova dhe Shqipënia ka shumë talenta, veç du të me odhan mundësit, me ushtru, mundësit me dalë mu pregadit për gara. Besoj që kena me nëzirë talenta shumë të mirë, shumë të fortë. A ka qenë rruga jote shumë e fështirë? A donë shumë punë? O kanë shumë e fështirë, pëse krejtë të duftë vetë mi bo, pej fillimit. Do me thanë që së kanë dikush me emën, me fuqi më futë për para. Po krejtë i kom bo vetë, me vlonë tim, me trenerin tim, me shokun tim, Selman Berisha, edhe me shoqëni. Ilir, qësh ndihësh duke qenë se jeni i vetëmi shqiptarë që e ushtroni këtë sport? A është knatësi që jeni i vetëmi, a një farforme nuk është edhe aqë knatësi, pasi nështë a ishtë do ashtë me pas edhe ma shumë sportis që i zhvillohën brenda këti sporti? Unë së jam i vetëm që është të ushtru, ka ta shumë talentat ri që janë të ushtru, që do të vinë, po për momentin jam shqiptari që është i vetëm në organizata një UFC, që është organizata ma e madhe, ma e fort. Po, besoj këto vite që vinë, unë kam dëshirë dhe kam atë mendje minimu shqiptarëve me arritë me hinë në UFC. Qatë mendje kam? Ilir, flasim pak edhe për personalen tënde, për jetën private, me qenë sportist, po edhe i famshëm, po besoj që duhet me pas gogja interesim prej femrave. Qka i ke punt me femrat? Në komend. Pse? Ajde tash, ke pas... Jashtë më pasin që zonë këtë pjesë, po e duke të atraktive, vlate. Ilir, keni pas komente për luftrat e tua që kanë qenë halamat fështira, se sa kjo pytje e këtu, s'po ke një komend. Pak të një konfirmim nëse... Kjo intervjist ishë ma fështirë se lufta kunder OSP. Pse? Vetëm intervjista, po para me ndonë me qenë lidhje, se po mdu këtë nuk je. Në para herë, televizion Shqip. Po, që ka me thamë? Jeni apo s'jeni në lidhje? S'jam. Okej. Po qenë më shumë femnat shqiptare apo ato skandinavë? Po, femnat shqiptare janë njoftu më krejtë botën, më kanë matë bukra. Kështë që pajtoni edhe jo? Qashtu. A e ke mendu këtë pjesë në do njerë, kur donë me kryu lidhje ose të pak tënë, a i ke dediku në do njerë, në do një mendim kësaj pjesë tjetës? Po, profesion ti më kanë shumë zorë, pëse një sesos jam ty o tu, krejtë botën, faktikisht
bashkë tash jam ty, gjysën e kohës jam Miami, Florida, gjysën e kohës jam Stockholm, jo në Malmë, jo gjithkund, që tash sa kesh në Turqi një muj të ushtru, në Amerikë, në New York. E që shmo të besu tash që... Emanuel, nuk i dihet, ndoshta Iliri ka ardhur në Kosovë me jetë nëse. Turqi, të onë për jetë krejtë botë, të onë për dhëtë, ja, onë e dhjo një mirë. Ska problem. Iliri, ndoshta keni ardhur në Kosovë me jetë nëse. Së këmë duke të keni eksploru në për botë, nuk keni gjetë diçka të përkryë e ratë sa ju dëshironi. Edhe... Së përdo në më përgjitë, s'ka problem, s'ka komend. Tash e tutje, besohet që nga gjdo match, në gjdo luft që do të keni, do të fitoni $300,000 minimumi, apo ndashta më shumë? Ndashta më shumë, ndashta më pak, s'dijet, shofun. Sa është tërhetë se kjo puna financiare, se përbesoj, një ndër arsyet sigurisht është edhe aspekti financiar për një sportist. Mundu shme përmenë shifra lirirë, se të në Kosovë s'keme pagut atë. Jo, e s'ka, s'ka përmenë. Por, unë falë, spjegoje pytjen pakat ma. Pytje është që a ka qenë arsye edhe financat, pse ju jeni në këtë sport? Po, normal financat bëjnë. Edhe sa fiton, sa bon pare me këtë sport? Po, fillim, zbon njeri shumë pare. Na, jem shqiptar, na interesant, po së pare, a jem bo milioner, a ju... Halas jem bo milioner. Euro. Oke, do në arsye ka qenë edhe financët? Po normal, kur financë është një gja normal që meret njërë me këtë sport, po fillim së kanë ajo arsye, pëse është një sport që du të me pas pasion, du të me pas në zemër, pëse është një sen shumë fështirë me bo veç për me shku 2 dite, 3 dite për me bo për më njekë pare, ta është kisha mujtë me bëhë tjera punë, tjetër profesion. Dhe që po përse kjo është puna që e bënë mësë mire? E bënë mësë mire. Ilir, ishte vërtet knaci me të pasë në studio dhe me bashkëbisedu për gjitha sukseset dhe arritjet e tua. Nuk po them dështime, sepse ato janë, nuk janë dështime. Unë s'kisha dasht me që i dështime, kështu që nëse keni me shtu diçka, ose me tregu diçka që ndoshta ne kem haru me të pyt, Ilir ishtë turno. Unë kam qefë mi u faleminderu juve, edhe kam qefë mi faleminderu poplit shqiptar, Kosovë, krejt diasporën, Shqipni, për përkrajen, për pështetjen e tymve. Faleminderit ty, Ilir, është kënaësia është zakonshme ta kemi një personalitet dhe një sportist të rangot elit botëror në një UFC, kënaësi e është zakonshme, faleminderit shumë për kohën tuaj, ne si redaksi e sportin në Glanë Kosova dhe si televizion, ju falenderojmë dhe ju dëshirojmë suksese në karrierën tënde dhe shpresojmë që herën tjetër kur të vish nga Kosova të jeni kampion në UFC. Faleminderit, inshallah. Vetë që e përmende Ibrahimovic, po besoj që s'ka shansë nëse këtë qenë shok me Ibrahimovic që se do pak futbolin. Ti bëjë edhe 2-3 pyetje, a shikon futbol? Më të kalëzu drejtë se për cili hiqë futbolin. Si që s'pa? Hiqë se kam interet. Ah, okej. Veç, tri të gjujtje e kemë këto tri penalti. A do t'i gjujmë? Hajt, hajt. Hajt e provoj. Na shta e ndroj unë e profesionin. Tri të gjujtje. Nëse jasë që lënë, mundesh me ndru profesionin. Tri të gjujtje, ku duash? Tri. Hajde. Hehe! Natural talent. Ilir, po delë me qeni sukseshëm edhe në sportet tjera. Ndoshta kishë qenë mirë me provu. Nashta. Nuk i dijet. Shoki Ibrës. Edhe një gjujtje. Ska lidhja. Ilir, fanë birit shumë. Fanë birit. Kënë si që ishe me neve në sport show. Sukseshë, shumë fanë birit. Fanë birit.